Hej njerëz, edhe mirë se vini në kanalin tonë. Unë jam Florenti, edhe kjo është gruaja më e bukur në botë, gruaja ime, Lorentina. Inshallah jeni tonë mirë në këtë kohë të vështirë që kena me këtë koronavirusin, edhe inshallah jeni ka përballon disa më mirë. E di që shumë për juve janë veç ka rrinë të shtëpia dhe është pak bajat. Edhe kena menuar se të bëni video special. Nërë kena me kallëzu dosmen plus reaction. Shumë për juve na kanë shkruar në DM edhe shumë për juve kanë shkruar pyetje tonat, çfarë më bëj çfarë video kanë thonë që në dosmen t'juve. Domethënë në dosmen e kena pas për 3 vjet gati. Po. Në gusht 2017. Po e herë që po kallëzojnë. E shtash më konë hera e parë që për kallëzojna. Nuk kena më kallëzu krejt dosmen se i ko për mi 4 ora 5. Po kena më kallëzu Highlights. Domethënë, ç'më thon? Po domethënë më të mirët e dosmenës. Kështu krejt komplet dosmen e kanë bërë për 4 minuta dhe çato kena më kthyer. Na kena më bërë reagimin tonë, ndosëm, edhe ma mërmene që komendoj shumë interesant se e kena do me thonë da sa që më tregu ma shumë se kur të shini veç dosmen, e shini veç dosmen. Po kështu më kallëzu na do historia. Që kena pas emocione. Qysh ka ndodhur ma shumë. Qa kena menu edhe për veti, sa herë kena këqyr? Ndoke 2-3 herë tashtë. Po, qashtë diçka. E që 3 veti da martu edhe veç 2-3 herë. Nuk më e di qysh me këqyr shpesh, edhe më duke ka njëherë shumë, se prindë mi kanë shumë qef me këqyr të ndosmen edhe njëherë komplet, kështë gjithë, shpesh. E unë nuk më është me po kam qenë veç që to 4 minuta në mëdhejt, se i shot tëna senet edhe... Që jo ma shumë 10%. Okej. Po që po shetë online. Ka nga oli pak zoni, se s'ta një neve tani mo. Na dosmen... Ja, ta njësëm që shtë mje. Na dosmen e këna bo për një dit. Këna gjegjën tina edhe dosmen gabimi më e modhe që kjo po. Jëmë konë që në më latë, edhe jëmë shku më doket në të retë mëngjesit frizierë. Po tina ka pos më nërejsh të... Jëmë lytë arbër bëtyqi, edhe s'kom flet hiq. Plus, këna gjegjë edhe dosma. Pret një sekonda dhe shka, edhe kjo është e hupt krejt. Kja kur ka bo terminin, e ka bo terminin 9 ora, zdi që ka mëngjes 9 ora. Ti ka në gjegjë në ki pos për 12, 9 ora ki pos terminin, me shku në prizem. Në thonë pi Gjakube në prizem, më ly, më ngjy edhe më këthyja pet në 12. Edhe kur ka morë vesh boha vetë, që tina që shtu dhe në bo. A i normal, sa i ke, që është vit njerës të ti, kom e thonë ku është nusja. Tani kom thjerë, kom thonë e muri ma jetë në orë, tani kom pos. Zikur kom pos termin shumë hirë. Në pas më gjesë ki pos, anë 4, po që ashtu diqka. Nejse, fenomenal. Amazona i ko krejt 3 sole. Një ko mrena në hotel, një ko jashtë në boshqe që kanë, edhe e kanë marru një, që me thonë, si tent, si kull e kanë marru, një kull jashtë në keramika. Problemi është që kur bjen shi ato, verës, bot mëq edhe bot katastrofë. Na këna bo një vjetë parë se martu terminin. Po, ato du të me bot gjithë qysh. Edhe na pat vetë a një, apo të një mrena për jashtë, tash, jashtë sa mirë, më nëjë që më thajshë me ra shi, njës din. Po. Me nënë gjithë se hajtë se mbi është kua mirë. Edhe sidomos 12 gosh me drejtë me konë shumë mirë kua, po nuk e kua mirë, na kena pas fat. O kona një dosëm të shku për të njëjtën kohë se jonja, kur na shku të nesit, na me këqyr ato ish bo ato mrena kejtë lëq katastrofë. Nese, hajtë të këshyën betën. Tashti. Mirë se vini. Mirë se vini dosmen e Florent edhe Lorentinës. Që gjithë përporja o në Kosovë, para së në pas dosmen. Edhe kena pas me kry shumë punë hale. Doja jam i ka bo shumë punë mi ka kry atje, po mu ka duk me shku me marrë dekur, mu ka duk me zgjidhe këto, mu ka duk me zgjidhe ato. Edhe për shtu të senet si kështo që përshin mirë se vini dhe dosmen, su patron men që kokës e shre. Edhe në pa thonë, aj që ma ka zbukuru kjerë, në përgjë qenë të bo një, edhe pse s'ki shumë kusë, sa kësha bo një ekstrem të mirë. Edhe të me thonë, jëmë bo shumë punë, jëmë bo në stres, jëmë bo në minutë fundit, po jëmë bo diqysh. Edhe tani somë ma mirë ka dojë dosma, të këshyru. Edhe unë, na du t'i kina pas teshat për valtën e Sahitit. Unë e këm pas për valtën e Sahitit men, edhe tina ka pas vellën krejt marume për trupe e ka pas. Pundore, gjdo piku konë që ka pas qef tina. Që shu konë stota para se me hi poshtë. Para se me hi poshtë, na kana gjeq që na konë në 2 mdoket në ato, 2 ora. A një ose në 2, që anë e di qka,
edhe unë mas pari u konë tepër nxehtë. Ju ka dhej drejt, u konë shumë nxehtë. Kuku, në kërë 16 gradë, unë emocionet, da ishë më mytë. Për me e se ti se ti Jo, po, se unë... Hina unë atë mrena, edhe nuk dita se më ka gjë kërkosh unë hera po është martuna dhe hera fundit, ama hina mrena ato, me tjetë bashkë, edhe kërkosh se di ke fort që jam dhondri, veç do me thonë Miko e këta edition, po ata të restorantit, ata s'dishin që jam dhondri. Edhe unë s'kom gjitë kravat, po kom gjitë flutër e sena ata me flutër e thash, po duk në si kamarjerë. Okej, edhe mu më kanë shku njerës, më kanë shku vatë, më shkojshin, edhe emocionet, se harroj kërë. Pi ato ushit u këthym për Prishtinë, edhe ato dhe bënëm da fatën në bashkët Amazonës, edhe janë nisi me roshi. Pa ku konë në zërë, se tina dhe më thonë që në 3 mëngjes. Edhe unë kom pas shumë emocione. Po qaq e latë që më konë, nuk më shë mi kalzu. Vishë rëshalë që është si as vetë. Nuk, më me kalzu që shko mujtë ta ditë me që ma thonë. Qish? Me përbalu? Me përbalu, po. Bravo. Edhe për të një shi, kur ka rashi? Parë se mi bo fotet ka rashi. Po, parë se mi bo fotet ka rashi. Dhe më thonë, na u duk më gutë. E momi jam thajke, që shtajke është mirë dhe që është... Po, shaj e mirë, kur bjen shi për dosëm, që shtë ka. Nejse, edhe u këthym të një në Amazon, ato e bënëm fatë. Po, fatët, kush që jam lodhë që atër. Bënë kështu, rënja kështu, hajde kështu, bënë kështu. Unë vetë me vetë o njërë. Ajo më numat mje me bo, bëni ta interesant, bëni kështu tina. Im kun e latë. E dek të konë, e dek të konë atë s'ka unë në bukë. Ja, veç të dojnë që i gjësë urë përshu, e ta një më vazhru apet. Ta një në shku në dhumë naltë, edhe mas pori i ka këmë përësit tinës një salat greke. E ka unë krejt salatën, edhe ka to u këfia pak. E ata një nuk e di shumë kur po vinë në thjerë. Besh i rëshim që ashtu? Pi 7 dhe këna pas njështë të thërtë, u bora 7, 7 e gjys, 8. Unë i thash aflet njëve në pas kanë harru, ndosë ma jone është amë njëve në pas kanë harru. E tash me po kështu sa njëri ka këcyje se në pak fillu ishë. Nejse, hajtë të vazhdojnë. A tash që najna të hi, na kanë morë vlo me djollën e tezës. Më e kena prit prënë të mi, familjen. Po, këna prit të minata, po. Mas porja grunë që po atë në fillim e është nona jeme, edhe ajo gëzu po atë gëzu shumë. Ka këty u knaqë. Po, a kur së nolë heq, për vje, kur së nolë heq, po këty heq kërë. Edhe kë një që përshinit tash këne po edhe më vonë, kë është prokuror në Gjermani. Edhe pëse është prokuror e më vjetër e sene, pa të më thirë se boba jeme ko edhe aje ko shok, e këna thi pi Gjermanis me ardhë ndosën. Kënku, me lot kanë kesh njerëst. Kësë më nuk për mi shti njerëst me kesh. Interesant ka këty. Shumë. Kësë më nuk mi shti njerëst me kesh. Po kësë ka dit me këty nërës. Po qashtë gjysh ka dit, ka këty. Veç, të këqyrë, ku e posh tash, shka kokë. Tash pas ka pizza. Nejse, hajtë të vazhdojna. Qështu ka? Që apet, keme migjen të erë, të shë ka rëzu migjen. Nona. Edhe kë apet, qëto ne ka bënë që majiz, Florentina, do më thonë një erë me gjëllëja. Edhe ka qëku 12-8, dite e dosën stonë, edhe good luck, edhe të gjithat mirat. E ka po ekstra majicën e ne ka të folë një fara nije, ku na qëku në emni, të gjithë shka. E po, Po. Edhe jo veç pak. Si në foton e varu mbi mu, dashuria jep krah, dhe kujt nuk i ka, unë dhe ti ishin më ta. Dhe të fundit ka fsha, duke thënë se sa jemi dhe para. Jo lutë, mos na keshni. Për me mund mos më keshni se nuk di me këcy. Unë nuk di të fort mirë të këcy. Kretë më ka thamë nuk si fort mirë. Për me. Edhe sa morëm ka me këcy. Për me kam. Unë i tha që ka e flejtë, këna këna lonë gjëmënia, ku ta koma të mësojmë pak, me këcy, kos
Kur s'kena këthy. Kështu që mos na kesh Unë e por njëherë që kom po flencin të këthy. Unë Për e me mirë kështu. Për ne, a? E ati kësë mirë. Shumë. Zemër. Që, të futuru. Opa, nisë. Që djali mi të. Kjo Floriani, djali mi Stinës. Da me ta kom kësi bashkë. Po. E kom si vla. Shumë interesant do puna se njerës të kënoj kur të këcy. Kur? Se kam pas të qysh dert, apo din, as po din, se këna pas edhe shumë që jena familjar në Gjermani. Krejt kur si noj të këcy, kur si noj të këcy. Zivë një më konë disa dosma, po që shtu që këci njerës të më kohen. Po thëmë kur si noj, Kur si noj, heq kur, ju në konë njerës, ju në konë, edhe kam thonë të njësit, një ovë ma vune, ku ju shku kam thonë, qëfar dosën hipotina kam met kujtim që shtu se kina këcy nga knaq, që shku shumë, dhe që shku me rejë. rejë. Unë e vetë më vetë që shpëmunen. Pa të fort, be ata i mësu, në shqiptarët në Kosovë i mësu që të dhe dosëm. Mire ki. Boba jam edhe boba i tins. Edhe s'di që o konë konë nga po, që një thutin me një mejonis, po që o më bëgjumit, po Ja. heq. Dësh po rri. Por kujtimet së bashku ndaj, jemi ne nga varfëria. Unë dhe ty, Që bobi që po këshirë. Po knaq, shtu. duke thonë se sa jemi me fara, sa njëri tjetri të kemi për krahë çdo natë. Unë dhe ty, erdhëm nga E qëtu masi që ka orë tortja, njerës e ka njës me shku në shpe, do më thonë. Edhe na me tëm në fillim, do më thonë krejt dolem i përshëndet, dhe mu falenderu me shku e sen, e unë e tina me tëm fillim, veç vetëm, e patëm skenën, edhe di që shkon qaj moment që më ka met për gjithë, tinën që këm pas nga, edhe këm fol, edhe që të më ka met qysh, po. duke poshtë sto hirte ku veç, me mbalën një reze diku, të shkërqej sot një djeli vete. Ti dhe kuptim jetësime, po ti e këtere binde në forcë. Në shto në gjesë në djeli në lindje, nuk pritëm ka shumë nga kjo botë. Unë dhe ti, që ndave të fundit ka fshon. Ti se ki që më kom pak që kom pija. Se s'kësha mujtë në kësy. Mos kësha pi pak që të, s'kësha mujtë në kësy për me kom. E qëtu më ka pat kalua, hece. Ato Ta që të ka morë gjumë. po, që të më ka morë gjumit tani. Thonë se sa jemi me fara, sa njëri tjetri të kemi për krahë çdo natë. Unë dhe ti, E qëtu tani u patën këthy shumë qifte, migjëllor, holla, teze, gjithë kush, edhe patën hi me këty qështu. Ama mu mjetë për me që e moment që e tina goti vetëm, që ajo mjetë qështu për kujtim ku me gjithë. Edhe për qef, martu në Edhe një hera. duke poshtë sto hirte ku veç, me mbalën një reze diku, të shkërqej sot një djeli vete. Okej. që kjo kënë 4 minuta dosmes tonë. I shola, ju ka pëlqy që kjo video, ju ka pëlqy dosma e jonë, Si vjetë. Të një vot 3 vjetë. si vjetë në vejë me do më të kush bon 3 vjetë që në martua, po shkon kua, ap normal shpejt po shkon. Edhe
Inshallah ju ka As- pëlqy. Asnjë pikë nuk kam qef me harru, asnjë pikë nuk kam qef me ndryshu. Asone. Kur gjë çështë është, kam qef me konë gjithmonë. Inshallah ju ka pëlqy video, inshallah një mirë shënë shton. Që ju ka pëlqy video? Bone like. Bone Bone like. like, komentoni. Që ju ka dok, do s'ma Abonona. abonana vëzën e zilen. Vëzën e zilen. Që s'keni qef me hup në video që postojnë ana. Vëzën e zilen edhe gjithë keni me një lajm që kena postu një video të ri. Dhe Kështu që- inshallah ju ka pëlqy që e keni po pak dosmen edhe Edhe po, faleminderit shumë për juve, edhe kalofshit mirë, sova mirë. do Përshëndetje tonë. shihem herën tjetër.